Sutradi, a mendimet, si që thash, janë bërë në datën 8 prill, me një nisëm që është depozituar në 10 janar. Kështu që është brenda të gjitha rregullave, dhe e fundit, diskutimi është bërë si asnjëherë tjetër, për dy amendamente është diskutuar në Komisionin e Ligjeve në mënyrë transparente për publikun e gjithë shqiptar, 5 orë gjysmë ku ju keni qenë pjesëmarrës. Kështu që nuk ka vend. Po sigurisht që zonja Hysi do të flasë, është profesoreshe fushës, nuk do të flasë as ti as unë. Zoti Gjuzi. Ka hapo mikrofon. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar koleg, ju sjell dhe ju bëj me dije se kuvendi i Republikës së Shqipërisë nuk është mbledhur. Arsyet i di kryetarit se ai ka të drejtën, por unë them që është shkelur kushtetuta. Është shkelur pariteti për të marrë vendime në 100 vjet parlament. Nuk ka ndodhur përveç se gjatë kohës së diktaturës. Në këto koncept, kryeministri i vendit ka nxjerr akte normative, ka nxjerr ushtrin nga kazerma dhe ka shkelur kushtetutën. Pra, 44 ditë, vendi është në grusht shtetit të Edi Ramës. Zoti kryetar, nëse ju do të vazhdoni t'i bëni presion opozitës së përgjegjshme që ruajti 100 vjet parlament, dhe nuk ishte dakord me ata që braktisën parlamentin dhe kërkuan të shkatrojnë shtetin shqiptar, duke elaboruar ata, duke shkelur të gjitha normat që përmban kushtetuta Republikës Shqipërisë. Zoti kryetar, nuk mundet televizioni shqiptar të jap parti jo parlamentare, nuk mundet televizioni shqiptar të konsideroj kryeministri këtë apo atë kryeopozitar. Prandaj, do të lutesha ju në këtë seancë ku ne na iqet fjala, na merret minutazhi, na shtoni minutazhin pavarësisht se jemi në kushtet e gjendjes jashtëzakonshme, por nuk kemi gjendje të jashtëzakonshme. Duhet mlidhej parlamenti. E kemi mlidhur këtu kur bëhet gryshteti në 97-ën kundër demokratëve, kundër qeverisë demokratike. Ktu është mlidhur. Faleminderit gjithë kolegëve, faleminderit zoti kryetar. I dashur deputet, më sa duket edhe juve flisni. Ma kërkon etika dhe njerëzilëku, se mire ke që ndoshta nuk e meriton t'jesh i dashurim, por nuk e të drejtë. Nuk e drejt të thuash që aktet normative janë kundërshtim me kushtetutën, janë brenda të drejtës kushtetuese të qeverisë. E dyta, nuk e drejta në të mosh vakacën e detyruar nga situata e gjendjes jashtëzakonshme të parlamentit, biles më duket se të thash, por duhet të punosh më shumë që të kuptosh se që kanë bërë parlamentet e tjera të vëndeve tonë më të zhvilluara, duke filluar që në Kongresi Amerikan. Për kundrezi, mos spekulat, lutem dhe mos folë në vëndi, se do të nëzjerë dhe në këtë situatë zjerë zakoshme në sala, dhe kordëm? Atëre të vazhdoj me rendin e ditës. Për proces verbalin, ka vërejtje? Nuk ka. U dha fjala për procedurë, s'ka më. Lidhur me njoftimet,